Është përmbyllur me sukses aksioni humanitar Shport e Ramazanit. Ky aksion organizohet nga ana e Forumit Trinor Islam në bashkëpunim me organizatën humanitare Kaliri Mirësis. Shport e Ramazanit gjatë muajit e Ramazanit është organizuar në Ramstor në Tetov. Sot një dit para festës së Fitër Bajramit, Shport e Ramazanit është përndar në qendrën ditore në Tetov. Nga Forumi Trinor Islam thonë se ky aksion ka arritur qëllimin e vet dhe shportat janë shpërndar në vende ku ka pasu nevoj dhe janë përfshirë fshatrat e malësisë së fshatrave të Dërvenit, të komunës të Arcës dhe Bogovinës. Jemi në qendrën ditore të personave me nevojë të veçanta, ku kemi bërë shpërndarjen për gjithë ata persona apo fëmijë të cilët i shfrytëzojnë këto shërbime të kësaj qendre dhe po ashtu për personelin i cili kujdeset për ato. Gjithashtu, në gjatë kësaj jave kemi pasur disa shpërndarje të shportave. Konkretisht, dje është përfshirë malësia e sharit, ku gjithë fshatrat e malësis, thuaj se i kemi përfshirë me shportat të Ramazanit, po ashtu edhe disa fshatrat të rajonit të Dervenit. Kështu që më parë është bërë edhe mbulimi i fshatrave prej rajonit Poroj deri në Jazhinc, edhe Reçic deri në Pirok. Konkretisht edhe në qytetin e Tetovës, në xhamit Përkatës janë shpërnda shportat Ramazanit, të cilët më pas këshilli i xhamis i ka dedikuar deri tek nevojtarët, të cilët kanë pasur nevojë në përlagje të ndryshme të Tetovës. Shport e Ramazanit është shpërnda edhe në pikat ku është grumbulluar. Ne kemi bërë listat cilët ku janë regjistruar vetë nevojtarët, edhe aty i kam bërë edhe marjen e pakove personalisht. Nga Forumi Rinor Islam dhe Kaliri Mirësis kanë falëndëruar të gjitha ata që kanë kontribuar që ky aksion të mbyllet me sukses dhe besojnë se qëllimi tyre dhe kërkesat e nevojtarëve janë plotësuar.